Pjesa dhe herë të gjithëve, zonë që shikoj. Si fillim ka dëshirë të filloj me disa pyetje që do na ndihmojnë neve të reflektojmë pak mbi mesazhin që ne do të shikojmë së bashku sot. Edhe pyetja që kam për ju është kjo. Le të supozojmë që ne në jetë kaluar dikush ka vepruar keq ndaj nesh. Le të supozojmë se në këtë moment dikush është duke vepruar keq ndaj nesh. Dhe pyetja që unë shtrojmë është kjo. Si të veprojmë ndaj atyre që kanë vepruar keq ndaj nesh, edhe madje po veprojnë keq ndaj nesh tani. Pra e kuptojmë pyetjen? Si të veprojmë në një rast të tillë kur njerëzit më gatojnë ndaj nesh? Si të veprojmë kur njerëzit na lëndojnë neve? Si duhet veprojmë pra pikërisht në këto raste? Çfarë të ndihmesh hasim ne në këtë rast? Pra si të ndohemi që të përgjigjemi, të kthejmë përgjigje kur njerëzit na bëjnë keq, na lëndojnë, na prekin, apo gjëra të ngjashme si kjo. Pra si duhet veprojmë? Si po veprojmë në fakt? Si veprojmë pra me njerëzit madje edhe të familjes tonë? Mund të jeni një bashkëshorte që banoni me një bashkëshort që nuk është i shpëtuar. Si veproni me familjen tuaj, me të afër, me miq që nuk e kuptojnë se çfarë ka ndodhur me jetën tuaj. Ju jeni bërë krishterë dhe nuk e kuptojnë se çfarë ka ndodhur me jetën tuaj. Pra, sado jeni përpjekur t'u shpjegoni atyre, por ata nuk e kuptojnë një gjë të tillë. Dhe edhe madje ju jeni përpjekur të ndani ungjillin me ta dhe pyetja është si të veproni ju me ta. Si të veproni për shembull me bashkëshorten që nuk është e shpëtuar, apo me bashkëshortin që nuk është e shpëtuar, nuk ju kupton. Me prindrit që janë pa shpëtuar, ju jeni fëmijë dhe ata janë pa shpëtuar, nuk ju kuptojnë, pra hasni vështirësi. Me miq apo me këto tjetër. Pra si të veproni kur madje edhe familjes tonë tregohen kundërshtues ndaj nesh, dhe tregohen armiqësor. Edhe në fakt le të lexojmë mesazhin që ne kemi për sot nga letra Romakëve kapitulli 12, vargjet 9 deri në 21. Por para se të shkojmë atje, në fakt le të hapim Biblën tek Romakëve kapitulli 12, pra Romakëve kapitulli 12. Dhe te Romakëve 12, ne kemi parë si fillim fare, nëse ju mbani mend dhe ju që nuk keni qenë mbase në atë kohë, por te letra Romakëve kapitulli 12, 1 deri në 2 çfarë kemi parë? Kemi parë që për shkak të shpëtimit që Perëndia na ka dhënë në Krishtin Jezus, pra për çfarë ai ka bërë për ne, që na ka shpëtuar, dhe për shkak se ne kemi përjetuar mëshirën e madhe të pafundme të Perëndisë në Jezu Krishtin, ky shpëtim dhe edhe kjo mëshirë na thret neve faktikisht që çfarë? Që të përkushtojmë plotësisht, tërësisht jetën tonë Jezu Krishtit si një sakrificë e gjallë në bindje të tij, në shërbim të tij në kishë dhe në botë, dhe njëkohësisht të jemi të përkushtuar për të transformuar në jetën tonë për të bërë si Jezu Krishti, me anë të ripërtëritjes së mendjes tonë sipas vullnetit të Perëndisë të zbuluar në fjalën e tij. Këto janë vargjet 1 deri në 2. Pastaj në vargjet 3 deri në 8 çfarë kemi parë? Kemi parë që rezultati i këtij transformimi, pra kësaj mënyrë të re që ne duhet mendojmë si njerëz të rinj që jemi në Krishtin, si duhet mendojmë për veten tonë, si duhet mendojmë për kishën, pra si duhet mendojmë për trupin e Krishtit, të cilët ne i përkasim, dhe njëkohësisht si duhet mendojmë për çfarë duhet bëjmë me dhuntit që na ka dhënë Krishti me anë të frymës së tij të shenjtë. Dakor? Pra ishin Romakëve 1 deri në 2, Romakëve 3 deri në 8 dhe tani jemi pikërisht te Romakëve 12, 9 deri në 21 që kemi marrë një sër javësh. Por më lejoni të them diçka. Vargjet 9 deri në 21 janë testi i besimit tonë. Ne mund të themi gjithë natën e gjithë ditën që ne besojmë, dakor? Por në qoftë se ne nuk jetojmë sipas Romakëve 12, 1 deri në 21, dhe në mënyrë të veçantë 3 deri në 8, dhe vargjet 9, në mënyrë të veçantë vargjet 9 deri në 21, besimi ynë ka shumë gjasë që është i kotë. Pra më lejoni të them edhe një trosh dhe shumë qartë. Testi dhe realiteti i besimit tuaj si krishter shikohet qartë pikërisht te vargjet 9 deri në 21. Si jetoni ju në raport me besimtarët me kishën dhe si jetoni ju në raport me jo besimtarët jashtë kishës. Ky është testi i besimit. Testi i realitetit tonë se ne jemi të krishterë të vërtetë ose jo.
Dhe ne kemi parë në fakt në javët që kanë kaluar, vargjet 9 deri në 13 dhe sot do të kthehemi te vargjet 14 deri në 16. Në fakt, ndërkohë që unë kam studiuar këto vargje, lejon të them këtë gjë. Në pamjen e parë më janë dukur vetëm disa vargje të thjeshta, por ndërkohë që unë jam duke rrikur duke studiuar dhe duke i përgatitur, më është dukur si një mal shumë i madh, i lartë dhe shumë i thepisur. Në fakt do kisha dashur të kishte studiuar çik më herët, edhe kishte parë çik më vëmendje, sepse do kishte qenë madje më e mira të kishin kaluar vargjet në mënyrë të veçantë 9 deri në 21 nga një varg për javë. Sepse janë kyçe, janë thelbësore për jetën tonë të krishterë. Nëse ne nuk jetojmë siç thuhet aty, besimi ynë është i kot. Flasim kot për besim tek Perëndia. Flasim kot për besim tek Krishti. Nëse ne nuk jetojmë sipas Romakëve 12, 1 deri në 21. Sepse këtu është praktika e asaj çfarë ne themi që besojmë sipas Romakëve 1 deri në 11. Kështu që çfarë kemi konkretisht? Çfarë kemi parë tek Romakëve 12, 9 deri në 21? Ato në fakt na paraqesin neve një tablo. Tablon e dashurisë së Hirit të Perëndisë që ne kemi marrë, të dashurisë së Krishtit në veprim. Në lidhje me njëri-tjetrin si besimtarë dhe në lidhje me jo besimtarët jashtë kishës kudo që janë në komshit, me ata që punojmë, me ata që shkojmë në shkollë apo kudo që të jemi. Pra në këto vargje çfarë ne shikojmë nuk është se na jepet një përkufizim, thotë kjo është dashuria, por na jepet dashuria si një tablo në veprim. Çfarë është dashuria? Në këto vargje në fakt mund të shikojmë dhe mund të themi që gjejmë karakteristikat e dashurisë së Krishtit, i cili banon në neve dhe kjo dashuri shfaqet në ne dhe përmes nesh ndaj njëri-tjetrit dhe ndaj botës. Këto vargje në fakt na tregojnë pra dashurinë që ne nuk mund të kemi thjesht për njëri-tjetrin, dhe jo për botën, edhe ose dashuri për botën, edhe kur e kanë fjalën botën, nuk e kanë fjalën botën, kanë fjalën për njerëzit që nuk e njohin Krishtin. Dhe kemi dashuri pra për njëri-tjetrin dhe s'kemi dashuri për njerëzit e tjerë dhe apo sjelltas. Janë të lidhura kyç me njëri-tjetrin. Edhe e vërteta është kjo. Testi nëse vërtet ne jemi duke ecur në rregull me Perëndinë, e dini cili është testi gjithmonë është dashuria. Krishterimi është dashuri për Perëndinë dhe është dashuri për njëri-tjetrin. Dhe dashuria në fakt për të afërmin tonë por si veten tonë. Krishterimi është dashuri. I tëri. Nëse nuk ka dashuri në krishtërim, ai nuk është krishtërim. Mund të jetë çdo gjë, por jo krishtërim. Nëse ne nuk kemi dashuri, nuk jemi të krishterë. Pavarësisht se çfarë themi që besojmë. Më lejo ta fusë në mendjen tuaj qartë. Nëse ne nuk kemi dashuri për njëri-tjetrin dhe për njerëzit, çfarëdo që ju besoni në mendjen tuaj është thjesht s'ka asnjë lloj vlere përpara Perëndisë dhe asnjë gjë. Testi është dashuria. Në veprim siç na tregohet në këtë vargje. Pra krishterimi nuk është çështje sa njohuri ne kemi për Perëndinë. Nuk është se sa doktrinë ne njohim për Perëndinë. Nuk është çështje se sa ditur dhe sa të mençur jemi ne. Testi është dashuria. Nëse ne nuk kemi dashuri, apostulli Pauli thotë ne jemi asgjë. Dashurisë biblike, jo dashurinë e botës. Edhe bota ka dashuri. Edhe bota i do të vetët. Por flasim për dashuri biblike. Dhe vargjet 9 deri në 21 na tregojnë çfarë është dashuria e vërtetë e Hirit, e familjes Perëndisë, dashuria e asaj që Krishti na ka dhënë neve, e dashuria e vërtetë e Krishtit që banon në ne me anë të frymës së Tij të shenjtë. Dhe më lejoni ta testoj besimin tuaj, edhe timin. E dini kur çdo gjë është bërë mirë? E dini kur ju jeni duke ecur mirë me Perëndinë? E dini kur ju jeni në rregull? Kur çdo gjë që ju bëni, e bëni mirë dhe të bësh një gjë mirë do thotë ta bësh nga dashuria dhe me anë të dashurisë. Ose nuk është bërë mirë. Nga dashuria për Perëndinë dhe nga dashuria për njerëzit. Kur bëhet nga dashuria dhe bëhet me dashuri. Nëse nuk ka dashuri, thotë apostulli Paul, the para Korintësve 13. Asnjë gjë. Nga fler asnjë gjë. Dashuria është testi i besimit tonë. Pyetja është ku jemi ne në lidhje me këtë. Në fakt, le të lexojmë së bashku Romakëve kapitulli 12, vargjet 9 deri në 21. Dhe le të lexojmë edhe një herë ato së bashku.
Le të dëgjojmë Perëndin çfarë na thot Perëndia. Ndërkohë që unë po lexoj Biblën, është duke folur juve Perëndia personalisht. Edhe më folur dhe mua personalisht. Dhe shikoni çfarë thot Perëndia. Dëgjoni se çfarë do t'i thot Perëndia ju tani në fjalën e tij. Dashuria thot let mos jetë me hipokrizi. Urreni të keqen dhe ngjituni pas të mirës. Duajini njëri-tjetrin me dashuri vllazërore, në nderim t'ia kaloni njëri-tjetrit, mos jeni të përtuar në zell, jeni të zjarrt në frymë duke shërbyer Zotit, të gëzuar në shpresë, të qëndrueshëm në shtrëngime, këngulës në lutje. Ndihmoni për nevojat e shenjtorëve, jeni mikpritës. Bekoni ata që ju përndjekin. Bekoni thotë dhe mos mallkoni. Gëzohuni me ata që gëzohen dhe qani me ata që qajnë. Kini të njëjtat mendime me njëri-tjetrin. Mos kini mendjen për lart, por qëndroni me të përullurit, mos e mbani veten për të mençur. Në fakt le ta lëm deri aty sepse varet shumë të dhe 21 do të shikojmë herën tjetër. Por mesazhi që ne kemi qenë duke parë për një sër javësh është ky. Lejon të them edhe një herë. Kjo çfarë Perëndia pret prej jush, edhe Perëndia ju ka shpëtuar, nuk është diçka e re që ju duhet të bëni, diçka të veçantë. Kjo është arsyeja pse ne jemi krijuar. Kur Perëndia krijoi njeriu, e krijoi në shëmbulltyrën e tij, që dashuria e tij, shetëria e tij, njohuria e tij të reflektojë përmes nesh ndaj njëri-tjetrit, nga Perëndia tek ne, dhe ne ta përçonim atë tek çdo njeri tjetër. Çdo njeri të udhëhiqej nga dashuria për Perëndin, nga dashuria e Perëndisë ndaj njëri-tjetrit me dashuri. Për këtë gjë krijuam ne. Pavarësisht se mëkati e kputi këtë gjë, edhe na solli mëkat, dakor? Kështu që çfarë po them unë është kjo që mos mendoni se kjo është çfarë Perëndia po që tani na ka shpëtuar po kërkon diçka të re, diçka të veçantë. Jo. Pra, çfarë po them? Qëllimi, gëzimi dhe kënaqësia e vërtet qëndron tek jeta e përkushtuar plotësisht Perëndisë dhe e transformuar prej tij që me dashuri të vërtetë i shërbejmë njëri-tjetrit në kishë dhe të tjerëve jashtë kishës. Pra edhe një herë, lejoni të them qartë. Çfarë është qëllimi i jetës tuaj? Çfarë është gëzimi i jetës tuaj? Çfarë është kënaqësia e vërtetë? Pikërisht qëndron te përkushtimi ndaj Krishtit, në kishën e tij, përkushtimi për të rritur, për të jetuar si Krishti, dhe me dashuri të vërtetë të shërbejmë njëri-tjetrit brenda kishës dhe të tjerëve jashtë kishës. Përveç se të shkojmë tutje, le të shkojmë përpara Perëndisë gjithë në lutje edhe të na flasë për mes fjalës tij. O atë ne vim në praninë tënde të shenjtë. Falenderojmë që dërgove birin, që ne kemi shpresë. Dërgove birin që ne të njihnim ty Perëndi, të njihnim dashurinë tënde. Ti je Perëndi dashuri. Dhe nëse nuk kemi dashuri, nëse ne nuk duam njëri-tjetrin, nuk të kemi njohur ty, nuk kemi rilindur, pavarësisht se çfarë ne besojmë për veten tonë. O Zot, na fol përmes fjalës tënde. Fjala jote është e gjallë dhe vepruese, o Zot. Vetëm kur ti e flet, edhe unë kështu që lutem o Zot, fol përmes saj. Foli zemrës dhe mendjes dhe vullnetit të çdo njeriu që sot është këtu për lavdën. Në emër të Krishtit. Tani në fletën që ju keni marrë, keni marrë një fletë ku është titulli i mesazhit, pra që cila është dashuria që ne kemi si familje Perëndisë, dashuria e Hirit, dakor? Dhe aty do të gjeni karakteristikat kryesore të dashurisë. Pra dashuria edhe merrni kohën tuaj, në fakt, për të testuar dashurinë tuaj, për të testuar nëse është kështu dashuria juaj. Dhe aty do të gjeni që së pari mbi gjitha dashuria është e vërtet, pra dashuria nuk është teatrale, pra nuk është lojë, pra nuk është shtirje, gjithë në radhë që ju i keni aty. Pastaj do të shikoni që dashuria e vërtetë e Hirit është dalluese, e përkushtuar në mënyrë të paepur ndaj njëri-tjetrit, është nderuese, e zellshme, e durueshme, bujare nga ana praktike e gjitha më radhë. Tani, sot ne do të vazhdojmë me 3 karakteristika të tjera vepruese të dashurisë së vërtetë që në fakt i gjejmë tek vargjet 3 karakteristika të tjera të dashurisë së vërtetë që në fakt i gjejmë te vargjet 14 deri në 16. Dhe shikojmë, pra dashuria e vërtetë e Hirit është, dashuria e Hirit nuk hidhërohet, është e ndjeshme, është dashuri e një mendje me vëllezërit e tjerë në kishën, dhe është dashuria e vërtetë e Hirit është e përulur. Le të shikojmë secilin prej tyre.
Pra do të ndalemi së pari te dashuria e vërtetë e Hirit nuk hidhërohet, që është vargu 14. Por, më dëgjoni pak më mendje. Nëse apostulli Paul në vargjet 9 deri në 13 na tregon neve si është dashuria jonë në veprim, kur ne marrim iniciativën në raport me njerëzit e tjerë. Dakor? Pra, edhe një herë, çfarë thon vargjet 9 deri në 13? Vargjet 9 deri në 13 na kanë thënë deri si është dashuri, si e tregojmë ne dashurinë tonë ndaj njëri-tjetrit kur ne marrim iniciativën. Pra, kur ne jemi në veprim. Dakor? Vargjet që vinë më brapa, vargjet 14 dhe 21 na tregojnë si veprojmë ne ose reagojmë ne kur njerëz të caktuar janë njerëz të caktuar dhe veprojnë në një mënyrë të caktuar ndaj nesh. Pra si reagojmë, si veprojmë kur njerëzit bëjnë diçka ndaj nesh. Si vepron dashuria. Pra si vepron dashuria kur të tjerët na shajnë, na mallkojnë, na përndjekin, kur nuk na trajtojnë mirë. Si vepron dashuria e vërtetë, dashuria e vërtetë e Hirit. Brenda kishës edhe jashtë kishës. Në fakt është shumë interesante. Pali nuk bën dallim faktikisht që përndjekja mund vijë edhe brenda kishës. Nëse ti po jeton si krishter i vërtet. Edhe jashtë kishës. Çështja është çfarë do bëjmë ne? Si do veprojë dashuria? Dhe pra vargjet edhe një herë, më lejoni të kujtoj që vargjet 14 dhe 21 na tregojnë si duhet veprojmë neve në një mënyrë të caktuar, kur ndaj nesh veprohet në një mënyrë të caktuar. Pra si vepron dashuria? Le të shikojmë pra karakteristikën e parë që e gjejmë pikërisht tek vargu 14. Dhe vargu thotë: bekoni kur të përndiqeni, bekoni dhe mos mallkoni. Vini re, çfarë thot vargu? Pra bekoni thot kur përndiqeni, bekoni dhe mos mallkoni. Pra çfarë është e sigurt këtu? Është e sigurt që nëse ne jetojmë si krishterë në botë, jetojmë si Krishti, me dashurinë e tij, me bindjen ndaj fjalës së tij, çfarë do ndodh? Si mendoni? Do t'ju përndjekin. Edhe brenda kishës. Errësira u rëndrit. Brenda kishës nuk kanë fjalën vetëm kisha e Hirit. Plas kisha është, janë dhe kisha të tjera, apo jo. Por edhe një herë, çfarë është e sigurt? Që nesër krishterë do të përndiqeni. Jezusi paralajmëroi në fakt dishepujt e tij duke u thënë atyre që ndërkohë që ata do të jenë në botë, do të përndiqen. Gjoni 13:16, Mateo 5, Gjoni 15:18-20, Mateo 10:25. Pastaj Jezusi çfarë na thotë? Jezusi na paralajmëron që ndërkohë që ne jemi në botë, do të hasim mundime, por thotë merrni zemër, unë kam mundur botën. Dashuria e Krishtit që banon në ne mund ta mund botën. Pastaj apostulli Paul vetë paralajmëron besimtarët, shikojmë qoftë veprat e apostujve, qoftë gjatë letrave që ai thotë, u thotë besimtarëve vazhdimisht, thotë me shumë mundime do të hyni thotë në mbretërinë e Perëndisë. Ose te 2 Timoteu 3:12 thotë, kushdo që do të jetojë një jetë perëndishme, do të përndiqet. Pra kushdo të jetojë një jetë me dashuri dhe bindje ndaj Krishtit, do të përndiqet. Dhe nuk thotë do përndiqet në botë, po thotë do të përndiqet. Ose të Filipianëve 1:29 thotë na çdon hir, jo vetëm që të besojmë në Krishtin, por edhe të vuajmë për Krishtin. Pra është e qartë që nëse ne jetojmë si krishterë me dashurinë dhe me bindje ndaj Zotit tonë ose ndaj urdhërimeve të Tij, do të përndiqemi. Mund të përndiqemi nga familja jonë, në forma të ndryshme. Por pyetja që shtrohet menjëherë është si duhet veprojmë. Si po veproni ju tani? Si po veproj unë tani? Cili është reagimi ynë? Tani, me lejo të them këtë gjë që Bibla është tepër realiste. Dhe kjo është arsyeja pse është fjala e Perëndisë. Bibla nuk gënjen njëri. Na thot troç fare, ju do të përndiqeni në botë. Dhe është vërtet. Besimtarët e vërtet gjithmonë përndiqen në botë. Çdo gjë që do të jetë mirë, çdo gjë Falem. Dhe nisa gabim fjalën. Bota çfarë na thot? Çfarë na thon njerëzit kanë të afër? Çdo gjë do të jetë mirë, çdo gjë do të rregullohet. Dakor? Bibla thotë jo. Bota nuk do të përmirësohet. Bota nuk do të rregullohet. Ai madje thotë, ndërkohë që Jezusi thotë, ndërkohë që do jeni në botë, bota do t'ju përndjek. Nëse më ka urryer mua, do t'ju urrej edhe juve. Nëse më ka bërë mua këto ndaj gjëra, aq më tepër juve, thotë që jeni shërbëtorët e mi. Pra Bibla na thotë neve që
Bota nuk do të përmirësohet, nuk do të rregullohet, por ama Bibla na tregon që Perëndia na shpëton neve nga bota dhe na vendos në një botë që të jetojmë për Krishtin në gatinë e Tij. Pra le të më mbajmë mend që ne si krishterë çfarë jemi njerëz të rinj, krijesa të reja në Krishtin, që do thotë çdo gjë duhet ta shikojmë në mënyrë të re. Pra çdo gjë. Edhe jetojmë në një mënyrë krejtësisht ndryshe nga mënyra si kemi jetuar më parë. Por le të shkojmë pak më tutje. Përndjekja mund të vijë në forma të ndryshme apo jo? Në shtëpi, në punë, në shkollë apo edhe në lagje. Edhe pyetja është si duhet të veprojmë. Apostulli Paul thotë, bekoni ata. Fjalë për fjalë do thotë ju flisni mirë atyre. Pra dashuria çfarë bën? Dashuria që e ka kuptuar, dashuria e Hirit, pra që ka kuptuar Hirin e Perëndisë, edhe ka përjetuar Hirin e Perëndisë, çfarë bën? Ju flisni mirë atyre, mos flisni keq për ta as në zemrën tuaj, as në gojë. Pra nuk po thotë apostulli Paul shtiruni. Sepse na ka thënë që në fillim dashuria së pari me gjitha është çfarë? Është vërtet, është e sinqertë. Madje Zoti Jezus thotë tek Mateo 5:44 që e pam së bashku para disa javësh, thotë lutuni për ata që ju keq trajtojnë dhe ju përndjekin. Pra çfarë thotë? Jo vetëm u flisni mirë atyre, po ju flisni mirë atyre tek Perëndia. Pra, çfarë do të thonë kjo? I kërkoni Perëndisë të veprojë ndaj tyre, i kërkoni Perëndisë që të ketë mëshirë për ta, i kërkoni Perëndisë që t'i ndryshojë ata dhe Perëndia t'i bekojë ata. Pra, ky është reagimi që ne duhet kemi. Bëni më të mirën të mundshme që ne mund të bëjmë ndaj atyre që na përndjekin, atyre që na trajtojnë keq. Dhe cila është më e mira e mundshme që mund të bëjmë? E lutemi për ta. Pastaj, për të mos a lënë vend për keq kuptim, apostulli Paul thotë në mënyrë mohore. Bekoni thotë kur të përndiqeni, bekoni thotë por çfarë? Mos mallkoni. Një përkthim më i mirë mund të ishte bekoni ata që përndjekin, bekoni ata që të përndjekin dhe ndaloni së mallkuari ata. Ai do thotë tani, në këtë moment. Urdhërimi i Zotit ndaj jush është ndaloni së mallkuari çdo qoftë. Pavarësisht se çfarë i ka bërë juve. Tani, ndalo. Pendo. Në këtë moment. Tundimi i zemrave tona cili është në fakt? Është të mallkojmë kur na mallkojnë. Apo jo? Instinkti ynë është të mallkojmë. Por dashuria vërtet që vjen nga Perëndia në zemrat tona nuk mund ta bëjë këtë dhe nuk duhet ta bëjë këtë. Ne nga natyra mallkojmë edhe një herë kur na mallkojnë. Në mënyrë instinktive ne mendojmë që në mënyrë instinktive çfarë mendojmë ne? Kur dikush na bën keq, çfarë do lloj forme qoftë keq? Çfarë mendojmë në mënyrë instinktive ne? Si mund t'u kthejmë atyre mbrapsht? Si mund t'u paguajmë atyre? Madje thurim edhe strategji, çfarë fjalësh do t'u themi atyre që t'u lajmë atë çfarë na kanë thënë ose çfarë kanë bërë ndaj nesh. Nëse madje nuk përfshihemi fizikisht. Madje ndonjëherë mund të ndjehemi që ja fusim me grush ta shtryjmë për dhe. Ashtu ndjen. Por ne si njerëz të rilindur, njerëz të rinj në Krishtin, me Krishtin që banon në zemrat tona me anë të frymës së shenjtë, ne duhet ta kthejmë mallkimin me bekim. Dhe ne ndjekim Zotin Jezu Krisht që tha, "O at, fali sepse ata nuk dinë çfarë bëjnë." Jezusi banon brenda nesh. Fryma e tij është brenda nesh. Edhe njëta frymë dashurie duhet përcillet ndaj atyre që na përndjekin. Pra lutuni për ata që ju keq trajtojnë, thotë Jezusi në Luka 6:27-28, apo Mateo 5 që e kemi parë për disa javë 23-28. Por lejoni të them këtë gjë. Dashuria duhet të jetë tepër ose thellësisht e sinqertë në mënyrë që ta bëjmë një gjë të tillë. Në mënyrë të veçantë kur keq trajtimi në fakt vjen madje edhe brenda kishës. Vjen brenda familjes. Tani disa nga nesh mund të jenë çik si thush mjop. Dhe themi që nuk do të ndodhë brenda kishës. Ne i thani që do të ndodhë brenda kishës. Do të brenda familjes, burr me grua. Kur të shan gruaja, ti në ktheme të shame. Prindrit ti mund mos ta shajsh në fjalë, por në zemrën tënde, në mendjen tënde, do të qelloj sa më parë.
disa për ju thonë jo, disa për ju që si jeni martuar, thonë si ka mundësi, thotë, s'ka mundësi. Me lejonit të them që në këshillimet që unë kam bërë me të martuar, që janë të krishterë, që të dy palët thonë të krishterë, kur kam rrëfyrë se çfarë fjalësh ka përdorur ndaj njëri tjetrit, ju do të skandalizoheshit. Duke thënë njëri tjetrit idiot, budalla, ignorant, të mbys fare, kanë shkuar deri në dhunë fizike. Prandaj mos tregohemi mio. Çfarë po them? Dashuria e vërtetë që duhet të jetë tepër thellësisht e sinqert në këtë moment kur vjen keq trajtimi. Është kollajshme në fakt që ne të duam në mënyrë sipërfaqësore. Është kollajshme ne të marrim në maskë. Domethënë të shtiremi sikur ne domethënë gjithse na trajtojnë keq, ne prap nuk dukemi keq përpara tyre. Apo jo. Por edhe lloj njerëzit nga më ndryshëm e bëjnë një gjë të tillë. Domethënë është natyrë njerëzore të shtiresh, të zhdukesh. Por të bekosh ata që përndjekin, apo ato që keq trajtojnë, është një shenjë që ne jemi të krishterë të vërtetë. Edhe jemi, më lejo të them që testi i vërtetë një të krishteri, ai mund të jetë i krishter, dakor, nuk e vën dyshim. S'po e vën dyshim. Por testi i vërtetë që doni të dini se nëse ne jemi të krishterë, realisht është shifet se si veprojmë neve kur na keq trajtojnë. Të tjerë. Kur nuk na japin hakun ton, kur nuk na japin të drejtën ton, aty shifet testi i vërtetë. Ky nuk ka test më të fortë se sa ky. Sepse në këtë rast tregohet që ne jemi të krishterë të mbi natyrshëm. Sepse kur njerëzit na bëjnë mirë, thotë Jezusi, të gjithë njerëzit janë të mirë. Jezusi thotë, dhe mëkatarët i duan njëri tjetrin. Kur bashortja tregohet e mirë ndaj meje, nuk kërkon asnjë lloj hiri, nuk kërkon as frymësh, asnjë gjë që ta dua dhe kthej të mirën. Nuk duhet asnjë gjë. Kur bashortja nuk më trajton mirë, atëherë duhet hiri Perëndisë. Atëherë duhet frymësh. Atë tregon që unë jam i krishterë. Atëherë tregon që unë jam i mbi natyrshëm, natyrë të re hyjnore. Pa këtu është ndryshimi. Pra nuk është çështja, edhe një, lejon të them, nuk është çështja që, okay, martesat e krishterëve mos përndojnë divorc. Jo. Qëllimi i martesës krishtere është të tregohet Krishti. Në dashurinë e bashortit ndaj bashortes dhe anasjellës. Por shikoni çfarë thotë apostulli Paul. Mos mallkoni, sigurisht që nuk e ka fjalën që të mos shajnë, por ka fjalën që nuk kërkojnë Perëndisë që t'i dënojë ata. Kuptimi është pak a shumë me fjalët e një predikuesi të njohur, ai thotë kështu: kërkoj Perëndisë të bekojë ata në vend që ti kërkosh Perëndisë që t'i mallkojë. Krishteri nuk duhet të mallkojë në asnjë rast dhe asnjë lloj personi. Sigurisht që nuk bëhet fjalë as për të shashë dikë, as ta ofendosh dikë. Në mendjen tënde, në zemrën tënde, apo para tyre, në asnjë lloj mënyre. Pra, madje apostulli Paul thotë duhet të lutemi për bekimin e tyre. Edhe mund t'ju tregoj shembullin personal. Ka shumë raste, plot raste kur njerëzit tregohen të papërgjegjshëm në rrugë, kur je duke dhënë makinës apo kur njerëzit bëjnë veprime krejtësisht të pa kontrolluara. Tendenca ime është të zemërohem brenda, tendenca ime është të bëm gati edhe të makoj, mbase Zoti të e gjetë çdo Zoti, si përdorin ne si shqiptar, por ja, janë penduar. Dhe vërtetëm të pendohen. Dashuria e vërtetë pendohet në atë rast, dhe dashuria e vërtetë kërkon bekimin e tyre. Kjo do thotë që, okay, bëni çfarë doni, nuk është kjo ide, sepse kemi thënë deri tani, dashuria e vërtetë e urren të keqen dhe e ngjitet mirës, pra nuk është ideja që i lëm njerëzit të bëjnë çfarë duan ata. Kjo s'është dashuri. Sepse ka disa njerëz që janë kështu të këndshëm, të lezetshëm me çdo njeri çfarë do që të bëjnë ata është në rregull. Jo, do ta mësojmë te vargjet 14 deri se 1 dashuria nuk është pasive. Por nuk flasim për pasivitet. Por flasim të me hirin e Perëndisë dhe me vullnetin e tij, me armët e tij të bëjmë çfarë është më e mira për ta në këtë rast. Por qëndrimi ynë ndaj përndjekjes apostulli Paul thotë duhet të jetë pozitiv. Tani kjo është e vështirë apo jo? Si mendoni? Është shumë e vështirë. Por është e mundur. Për të gjithë ata që njohin Jezusin Krisht. Nuk ka asgjë më provokuese se sa kur je i përndjekës. Arta e di. Kur
kur ne kemi shërbyer në krah për disa vite, është testuar besimi im në limitet më të flagrante. Edhe ishte shumë e vështirë. Ishte shumë e vështirë, tepër vështirë. Por për hir të Ungjillit, zgjedh t'i bekosh. Ndërkohë që ne, Arta dhe unë, kemi qenë, nuk e di sa ishte dini këtë gjë. Në 97-ën, atë kohë kur ishte periudha e trazirave, një diell që ishte në periudha më trazire, kemi shkuar në krah për të mbajtur shërbesën në rrugën për në kthim. Na kanë ndaluar njerëz që në fakt unë personalisht e njihja, ishin në kapuç. Na kanë nxjerrë nga makina me forcë, na kanë marrë parat, na kanë bërë gjithçka. Bashkëtorët e shtimi kanë ndërhequr me forcë diversën. Dhe çfarë do të mund të bënte një bashkëshort, do thoni. Vetëm se ishte bashkëshortja ime aty. Edhe nuk pyesja më për atë njerëz. Më mbrapa, këta njerëz po mburreshin në krah duke thënë që shiko se u bëm amerikanëve. Edhe dia se kush ishin. Por prapë ne zgjodhëm që për hir të tyre, për hir të Ungjillit, të mos t'i denonconin. Kjo është dashuri. Të bësh më të mirën edhe në dëshën për Perëndisë. Por ne duhet të veprojmë si krishterë dhe edhe një kjo teston realitetin e krishtërimit tonë në mënyrë tepër të thellë. Njerëzit e Perëndisë dhe njerë kanë vuajtur gjithmonë. Njerëzit e vërtet të Krishtit. Në gjithë historinë e krishtërimit kanë vuajtur gjithmonë dhe do të vuajnë. Ata që janë vërtet do të shmangen gjithmonë vuajtjes. Tani, qëndrimi pozitiv nuk është thjesht që ne durojmë për ndjekjen. Edhe nuk është thjesht që ne nuk e kthejmë të keqen. Ideja nuk është thjesht që ne nuk u kthehemi atyre. Apostulli Paul e ka këtë në mendje, por është më shumë se sa kaq. As nuk është ideja që të durojmë ose të injorojmë se çfarë po ndodh me ne. Thjesht që jemi stoik dhe e injorojmë fare. Pra po themi, ne me mendjen tonë do të vuaj, do ta duroj. Nuk është kjo ideja. Nuk është vetëm negative, është thjesht të heqësh, kjo është thjesht të heqësh dorë dhe mos bësh asgjë. Kjo nuk është dashuri. Sepse nuk është pozitive. Dashuria gjithmonë është pozitive. Ne duhet të kërkojmë të mirën e tyre sipas fjalës Perëndisë, duke i trajtuar sipas asaj çfarë është më e mira për ata sipas fjalës Perëndisë. Bekoj ata, dëshiro të vijë më e mira e tyre nga Perëndia ndaj tyre. Kushdo qoftë, lutem që Perëndia t'i bekojë ata. Por si mund ta bëjmë këtë? Dikush mund të thotë si mund ta bëjmë këtë? A ka ndonjë gjë më të vështirë se sa kjo? Sigurisht që kjo është më e vështira, por jo pamundur. Është shumë e vështirë për mua. Është shumë e vështirë ku më prek dikush të bashkëshortja ime, të fëmijët e mi, apo të gjërat që unë konsideroj më të shtrenjtë. Por si duhet veprojmë? Si mund të veprojmë? Por më lejon të them këtë gjë. Që vetëm të krishterët e vërtet mund ta bëjnë këtë. Dhe vetëm ata mund ta bëjnë këtë, sepse ata sepse mendojnë në një mënyrë të caktuar dhe arsyetojnë në një mënyrë të caktuar. Pra nuk është kështu, domethënë, pra nuk është thjesht një indoktrinim, po unë gjithmonë përgjigjem të keqes, nuk është kjo ideja. Nuk është kjo ideja, nëse mendoni kështu nuk është kështu. Krishtërimi nuk është pishashash dhe dehesh. Krishtërimi është në arsyen më të lartë të mundshme. Të arsyetosh në mënyrën më të lartë të mundshme dhe më të mirën për atyre. Pra arsyeton, nëse mungon arsyetimi, diçka nuk shkon me krishtërimin tonë. Pra krishtërimi nuk do të thotë që ta lëj intelektin në shtëpi. Krishtërimi është intelekti më i lartë në sipërfaqen e tokës me qira fjalë. Të jesh krishter nuk do të thotë që të mos jesh intelektual. Nuk po flasim, por ka një mënyrë të caktuar se si dashuria arsyeton dhe vepron edhe në rastin kur ne ndeshemi me njerëz që na bëjnë keq. Dhe si arsyeton një krishter? Pra nuk është çështje ndjenja, që unë duhet të përpiqem fort edhe të bëj ndjenjë të mia, ti dua këta njerëz. Pra nuk është kjo ide, nuk funksionon kështu. Ndjenjat vijnë nga mendimet. Çfarë mendojmë ne për ta? Pra ne mund të bekojmë ata që na përndjekin, ndërsa ndjekim një argument të caktuar, arsytojmë në një mënyrë të caktuar. Askush tjetër nuk e bën këtë përveç një krishteri të vërtetë. Po si? Pra ky parim duhet na drejtojë dhe qoftë edhe me njerëzit e familjes tonë, ose me miqtë tanë që nuk janë krishterë. Pra kjo është e vërtetë edhe midis burrit dhe gruas, edhe mes të krishterëve, pjesëtarët e familjes tonë të bashkëtuar, apo miq, apo këto që
ne mund të hasim forma të ndryshme për ndjekje, forma të ndryshme nga më të ndryshme që ne hasim. Duhet të zgjohemi. Gjithë jemi mëkatarë. Do të thënë gjithë ne mëkatojmë ndaj njëri-tjetrit, në kishë, jashtë kishës, në punë, në kudo, të gjithë ne kontribuojmë ndaj mëkatit. Dhe si do veprojmë? Si do arsyetojmë? Çfarë do bëjmë? Ku qëndron rreziku? Rreziku është ndaj familjes, të afërm të tjerë, të kishës apo kudo, të tregohemi të paduruar, të zemërohemi, të tregohemi me ndjenjë sikur ne dimë dhe ata nuk dinë. Rreziku është që ne të reagojmë ndaj tyre megjithëse sepse ata nuk na marrin vesh, nuk na kuptojnë. Të gjithë kemi hasur këtë në forma ndryshme apo jo? Mund të haset pra kudo, edhe në familjen tonë me njerëzit tanë më të afërt. Por si të veprojmë me njerëz të tillë që ne duam që ata të shfutohen, jemi të shqetësuar për ta, duam që ata të na kuptojnë, duam që të kuptojnë vërtetën. Pra si duhet të veprojmë në këtë rast? Dhe ne në fakt madje manitemi që ata s'po na kuptojnë neve, manitemi edhe zemërohemi madje me ta, që s'na marrin vesh. Si t'ja bëjmë? Le të shikojmë tre parime kryesore dhe do ta mbyllim me këto tre parime kryesore. Parimi i parë është ky. Le të kujtojmë veten tonë, ose le të kujtojmë vetes tonë si ka vepruar Perëndia me ne. Pra, kujtoni në këtë moment ju vet, bashkë me mua, si ka vepruar Perëndia ndaj jush, nëse jeni krishterë. Pra, për të ditur se si veprojmë në këtë rast, le të fillojmë pra duke kujtuar vetes si ka reaguar Perëndia ndaj nesh, dhe çfarë ka bërë Perëndia ndaj nesh, kur? Para se ne të shpëtoheshim. Para se ne të shpëtoheshim, le të mbajmë mend që ne nuk kemi lindur të krishterë, ne kemi lindur çfarë? Ne kemi lindur mëkatarë. Te Romakëve kapitulli 1, vargu 18 deri në vargu 19 dhe vargu 3, çfarë na tregon? Te kapitulli 3, çfarë na tregon? Na tregon që ne ishim mëkatarë, ishim larg Perëndisë. Nuk e njihnin Perëndin, nuk e kërkonin Perëndin. Para se të shpëtoheshim, madje te Romakëve apostulli Paulli ka thënë që ne ishim armiq të Perëndisë. Dhe ne nuk i bindeshim dot, jo vetëm që nuk i bindeshim Perëndisë, por as nuk mund të bindemi që thotë te Romakëve 8:7. Por madje jo vetëm kaq, por ne ishim arrogant ndaj Perëndisë. Ne ishim të pabindur, ne ishim shkelur të gjitha urdhërimet e tij, dhe madje te Titi 3:3 i thotë jo vetëm që kjo ishte marrëdhënia jo me Perëndin, por marrëdhënia me njerëz, ne me njerëzit ishte urrejtja ndaj njëri-tjetrit. Kjo është gjendja jonë përpara Perëndisë. Edhe ne nuk kishim asgjë që ta rekomandonim vetëm tonë Perëndisë, ti thënim shikosh se kush jemi. Megjithatë tani ne jemi të krishterë, po pse? Ne jemi të krishterë sepse Perëndia nuk na mallkoi, kur në fakt duhet na mallkonte. Sepse Krishti u bë mallkim për ne. Në vend të kësaj Perëndia na deshi dhe na shpëtoi, Gjoni 3:16. Kjo është mënyra se si Perëndia tregoi dashurinë e tij ndaj nesh, reagoi ndaj nesh. Kur ne ishim njerëz të pashpëtuar, me cilët ai po merrej, me cilët po ndeshej, ai tregoi dashuri. Megjithëse ne meritonim dënim, megjithëse meritonim mallkim. Ne madje po përndiq, ne mund themi madje që jo vetëm kaq, ne në një farë mund kuptimi mund themi që ne po përndiqnim Perëndin. Ne ishim duke vepruar kundër atij, duke folur kundër atij, duke thënë gjëra të tmerrshme në zemrat tona që nganjëherë nuk i themi dot as me gojë. Kështu që kur të herë që ne jemi të tunduar të reagojmë keq ndaj atyre që veprojnë keq, apo ndaj atyre që mëkatojnë ndaj nesh, ndaj ndojnë, çfarë duhet mbajmë mend? Çfarë duhet mbajmë mend? Si ka reaguar Perëndia ndaj nesh? Si ka reaguar Perëndia ndaj teje kur ti ishe armik i tij? Kur ti po përndiqje Perëndin, kur ti po mallkoje Perëndin? Pra, si vepronim atëherë? Si veproi Perëndia? Po sikur Perëndia kishte vepruar në të njëjtën mënyrë si ne veprojmë me njerëzit që na trajtojnë keq, çfarë do ndodhte? Nëse do ishim kurrë krishterë. Krishti nuk do kishte ardhur kurrë. Pra ky lloj të menduarit na thret apostulli Paulli që të mendojmë. Ne mund të bekojmë vetëm kur jemi duke menduar në këtë mënyrë, vetëm kur ne mendojmë marrëdhënien tonë me Perëndin, edhe mënyrën si na ka trajtuar neve Perëndia. Ne jemi çfarë jemi, edhe një herë, vetëm për shkak të hirit dhe mëshirës së Perëndisë në Jezu Krishtin çdo ditë. Çdo gjë që ne shijojmë, çdo gjë të mirë, çdo gjë që ne përjetojmë çdo ditë është vetëm për hirit të Perëndisë të siguruar nga Jezu Krishti në kryq. Arsyeja pse ju përjetoni mirësinë e tij çdo ditë është vetëm për shkak të hirit të Perëndisë. Vetëm se Perëndia është i favorshëm ndaj jush. Sepse ne nuk meritojmë asgjë tjetër përveç dënimit të përjetshëm në flakët e ferrit. Larg Perëndisë. Pra unë jam ndryshe nga ata që më keq trajtojnë mua, vetëm se Perëndia është treguar i mëshirshëm dhe i hirshëm ndaj meje. Pra ky është parimi i parë. Parimi i dytë,
me këtë ide në mendje të madhe, të fortë, ne I shikojmë njerëzit që na përndjekin dhe themi kështu. Pse po sillen ata në këtë mënyrë? Pse po e bëjnë ato një gjë të tillë ndaj meje? Nëse unë nuk u kam bërë keq atyre, madje unë nuk kam bërë mirë atyre, si ka mundësi që ato të më trajtojnë në këtë mënyrë? Pra si duhet mendojmë në këtë rast, si duhet ta arsytojmë? Tani kjo është e rëndësishme sepse vetëm në këtë moment ne duhet bëjmë një pyetje. Në këtë rast në fakt provohet krishtërimi ynë. Provohet nëse kemi rilindur për së dyti. Te e dyta Korinthosve 5:16 apostulli Paul thotë kështu. Prandaj tash tutje ne nuk I njohim më askënd sipas mishit. Para shpëtimit Pali shikonte njerëzit sipas mishit. Ai ishte izraelit krenar dhe ai thoshte, shiko jo hebrejt apo qener. Pra, kjo do të thotë që mbasi të shpëtohesh nuk I shikon më njerëzit sipas mishit. Ti shikosh njerëzit sipas mishit, nga natyra është si për shembull, ky është serb, ky është grek, ky është nga veriu, ky është nga jugu, ky është malak, ky është darkuc, ky është kështu, ky është ashtu. Kjo është I shikosh njerëzit sipas mishit. Pali thotë nuk I dallojnë më njerëzit sipas mishit. Nuk I shikojnë më sipas mishit. Dhe ai në fakt thotë te 2 Korinthëve po aty 5:17 thotë apostulli Paul shkruan prandaj thotë nëse dikush është në Krishtin, pra nëse ju jeni krishterë, nëse ju jeni në Krisht, ju jeni krijesë e re. Një njeri I ri që duhet I shikoni jo vetëm Perëndin ndryshe, jo vetëm vetveten ndryshe, jo vetëm ata që ju mallkojnë ndryshe, pra çdo njeri ndryshe me sy tjetër komplet ndryshe, je një krijesë e re. Pra kjo të thotë je krishter. Të gjithë pra dhe gjithçka e shikojnë ndryshe. E shikoj përndjeksin dhe gjithë të tjerët në një sy tjetër, në syrin e Hirit Perëndisë, në syrin e vetë Perëndisë, në syrin e vetë Krishtit, me fuqinë e Krishtit, me dashurinë e Krishtit. Pra në këtë mënyrë ne mendojmë, ne shikojmë përndjekësit dhe bëjmë një dallim fakt midis mëkatit të tyre që për cilën ata janë fajtorë dhe mëkatarit që po mëkaton, që është fajtor për mëkatin. Pra ne sigurisht që nuk mund të themi asgjë për mëkatin, sepse mëkati edhe një herë mbetet mëkat, pra nuk themi nuk ka problem që ti mëkaton. Dashuria gjithmonë e urren mëkatin, e urren ligën, gjithmonë është gabim të përndjekësh, sigurisht. Nuk po themi që është mirë që ato na përndjekin ne, nuk po e themi këtë gjë. Mëkati është gjithmonë I keq dhe meriton gjithmonë dënim. Por mëkatari dallohet nga mëkati. Çfarë do të thotë? Rreziku është që ta shikojmë veprimin mëkatar të personit dhe të reagojmë me veprim mëkatar. Pra, natyra jonë njerëzore është që po bëre diçka ndaj meje, unë reagoj në mënyrë të natyrshme si lastik edhe ta kthej mbrapsht. Por kjo është natyrorja. Hyjnorja nuk vepron kështu. Hyjnorja nuk jemi më lastik, jemi të rinj. Që do thotë që kur ata na kthejnë me gur, ne u kthejmë me buk. Sekondë. Edhe çfarë duhet kemi parasysh në këtë rast? Duhet bëjmë pyetjen kështu, pse ai po e bën këtë? Pse sillet kështu? Ne po e shikojmë veprimin e këtij personi përteja thjesht mëkatit, përteja asaj çfarë po na bëjnë ne. Pra ideja është tendenca jonë e vazhdimshme është që të shkojmë vetveten të lënduar, krenaria jon ka rënë poshtë, mendacia jon ka rënë poshtë, si na po e bëjnë këtë, çfarë na bën edhe fokusi ynë nuk janë ata, po jemi ne, është vetvetja jonë. Dashuria vërtet nuk fokusohet edhe kur përndiqet, fokusohet tek ata. Pra kthen drejtimin tek ata. Dhe kjo është dashuria e Hirit Perëndisë, këtë ka bërë Perëndia ndaj nesh. Dhe vim në një përfundim të duhur, cili është, ju do thonë, ne do themi kështu. Ai po bën këtë sepse është I pashpëtuar. Sepse është I paditur, është I verbër nga ana shpirtërore, sepse mendja e tij është rrësuar, është pa shpresë, pa perëndim. Është paragjikues ndaj Perëndisë dhe ndaj gjithë rrugëve të tij. Ai urren Perëndinë dhe çdo gjë që bën Perëndia, qoftë përmes meje. Pra, çfarë duhet të kuptojmë? Ne duhet të kuptojmë që personi në fakt që vepron në një mënyrë të tillë, po vepron si një I pashpëtuar. Ne duhet të themi për përndjekësit. Ai po vepron në këtë mënyrë sepse është zënë rob nga djalli. Është zënë në grackën e djallit. Është zënë rob nga mëkati. Nëse ju shihni një kafshë, të supozojmë, dakor? Ka rënë një grop, në një kurth, edhe ju doni që të lviz nga vendi, edhe ju I bini me shelma, bum, lviz. Pa mund lviz kafsha, jo, sepse është kap. Edhe një njeri që I pashpëtuar është zënë rob nga mëkati, është zënë rob nga djalli, dhe ne gjitha që po bëjmë është duke rënë në shelm. Hey, çfarë do të bërë? Hey, çfarë do të bërë? Shelm. Kur në fakt ai është I zënë rob nga mëkati, është zënë rob nga djalli.
Ne duhet të lutemi për te. Nuk po veprojmë si të krishterë nëse po i mirë. Tu nuk nga vendi, ose pse ma bëmë të gjë. Mbani mend, ai është kundër meje, ai është kundër jush sepse ju besoni te Perëndia. Se do të mos besoni te Perëndia, nuk do të vepronte këtë. Ne si krishterë duhet të gjykojmë të gjithë kohës. Pra dhe një, i krishteri është intelektuali më i madh në botë. I krishteri gjithmonë arsyeton. Dashuria gjithmonë arsyeton. Një krishter që nuk arsyeton, diçka nuk shkon me ta. Dashuria arsyeton gjithmonë. Edhe parimi i tretë dhe i fundit, mbas parimit të parë dhe të dytë, ne do të vim tek kjo pikë që ne do ta vi keq për ndjekësin tashmë, apo jo. Ne nuk ndalojmë aty, por do të lutemi për shpëtimin e tij. Ne do të themi çfarë tragjedie. Shikoj çfarë ka bërë mëkati ndaj këtij. Lavdi Perëndisë që Perëndia ka shpëtuar mua. Lavdi Perëndisë që nuk jam më në këtë gjendje, sepse unë do kisha bërë të njëjtën gjë si ai. Lavdi Zotit që nga shpëtuar dhe lutem për shpëtimin e tyre që edhe ata të shlirohen dhe të bekojnë dhe të lavdërojnë Perëndin dhe i zojnë për Perëndin dhe për lavdinë e tij. Nëse jemi lutur që Zoti t'i bekojë në fillim fare, kur na përndjekin, tani lutemi për shpëtimin e tyre. Ne duhet mendojmë në këtë mënyrë në bazë të Ungjillit që të bekojmë ata që na përndjekin. Pra bekoni kur të përndiqeni. Bekoni dhe mos mallkoni asnjëherë dhe asnjë rast të vetëm. Tani, çfarë do të thotë kjo për ne për ta mbyllur? Si po veproni ju me ata që ju keq trajtojnë? Mund të jetë thjesht me fjalë. Ju përqeshin, ju tallin. Nuk ju trajtojnë si duhet, nuk ju japin të drejtën tuaj. Nuk mendojnë siç duhet për ju. Pra, çfarë lloj forme mund të ketë parasysh keq trajtimi? A i bekoni ju në vend që t'i mallkoni. E vetme mënyrë se si mund ta bëjmë këtë është duke arsyetuar sipas Ungjillit. Pra, lezëm, Ungjilli nuk është një gjë e bukur që ne besojmë edhe shkojmë parajs edhe një pregu. Ungjilli është diçka krejtësisht praktike. Që do thotë e marrim atë çfarë ne besojmë dhe asaj si mas besojmë, ne arsyetojmë praktikisht. Në praktikë. Në çdo marrëdhënie, në çdo gjë, në çdo veprim. Besimi i vërtet është veprues. Besimi i pa vërtet është i vdekur, nuk bën asnjë lloj gjëje. Besimi i vërtet nuk arsyeton. Besimi i vërtet mallkon. Besimi jo i vërtet mallkon. Besimi jo i vërtet shan. Besimi i vërtet bën të kundërtën. Ky është testi i vërtetë i besimit. Ktu është ana praktike. Çfarë ne besojmë? Që ne kujtojmë pra edhe një herë Ungjillit. Mbajmë mend Ungjillin që çfarë? Perëndia na ka dashur neve kur ishim armiqtë e tij. Perëndia na ka trajtuar me hir, me favor, me mëshirë. Na tregon me mirësinë e tij, na trajton jo siç e meritojmë ne, jo siç e meritojmë mëkatet tona, por tregon i mirë, i favorshëm, kujdeset vazhdimisht për ne. Madje e lëshon të mirën dhe të keqen, lëshon të mirën dhe bekon njerëzit çdo ditë me diellin, me shiu, me çdo gjë, gjithë njerëzit. Ai është i mirë edhe me të këqijt edhe me të mirët. Edhe Jezusi thotë te Mateu 5:44 thotë, jeni të përsosur si ati juaj qiellor. Sepse ne kemi natyrën e atin ton qiellor. A është ati ynë qiellor ai? Bëj siç bën ati yt. Apo jo? Ose atëherë nuk i kemi atë thjesht si ide, po ai është ati ynë, por ne kemi natyrën e atit. Ne kemi shëmbullimin e birit. Ne kemi frymën e shenjtë që banon brenda nesh për të erdhur dashurinë e tij nga ne përmes nesh tek njëri-tjetrit dhe tek bota. E para Gjonit 4:7 deri në 8 thotë: kush janë ata që duan? Ata që kanë lindur nga Perëndia, ata që njohin Perëndin, ata duan. Ata thotë, madje vargu 8 thotë, ata thotë që nuk kanë dashuri në këtë mënyrë, në mënyrë praktike, thotë, ata nuk e kanë njohur Perëndin, nuk kanë rilindur. Kjo do thotë që ne bëhemi përsosur. Po flasim që nëse
Dikush e hedh poshtë gjithë këta, këto janë gjëra pallavra. Edhe me ju të themi një gjë. Ne si shqiptar themi që feja është një gjë e bukur. Ne flasim për gjëra të bukura, bekohet Zoti, gjitha këto, edhe kemi gjitha pallavra. Po ta dëgjosh atë që drejton lajmet tek Tabloja, që ai shkon edhe të muslimanët, katolikët, ortodoksët edhe të ungjillorët, kur flet ai, flet aq bukur sa unë, në krahasim me të, unë jam si nata në ditën. Ai flet aq bukur për krishterimin sa unë s'di të flas para tij. Unë jam Mehmet përpara tij. Ai flet kaq bukur. Të flasësh bukur për fen, për gjëra fetare, është shumë e kollajshme. Të gjithë bëjnë. Testi vërtet është dashuria. Po dashuria që vjen nga Perëndia, me anë të Ungjillit, dashuria që arsyeton, dashuria që vepron në një mënyrë siç vepron Perëndia ndaj nesh. Kjo është dashuria e vërtetë. Pra testi i vërtetë i besimit ton është si veprojmë kur nuk na trajtojnë mirë. Ne duhet jetojmë sipas Ungjillit, të përgjigjemi të gjithëve duke arsyetuar sipas Ungjillit. Ungjilli nuk është të zënë plur në raft. Ungjilli duhet jetë në mendjet tona, duke e besuar, predikuar vetes, duke jetuar dhe pastaj sërinë duke shpallur të tjerëve. Të lutemi së bashku. Padre dashur, unë vjen në praninë tënde, o Zot, si askush, si asgjë. O Zot, e vetmja gjë që mund të them për veten time, pa Krishtin, nuk jam asgjë më shumë dhe asgjë më pak se sa një mëkatar, në natyrë të ligë mëkatare, që mund të bëj çdo të ligë të mundshme dhe imagjinueshme, edhe më të keqe se sa mund edhe ta përfituroj. Por unë jam i njohës, Zot, që ti ke dërguar birin, ti ke dërguar veten tënde në Jezu Krishtin, që të vinte në botë edhe të na jepte në neve një shpresë të vërtetë. Të na tregonte për dashurinë e Atit, edhe të derdhte në mënyrë sakrifikuese atë dashuri për mua në kryq, për mëkatet e mia. Në mënyrën që unë të kem një jetë të re në Krishtin, në anë të Krishtit. O Zot, më ndihmo neve që të duam të tjerët, por Zot, lutem a kthe neve tek dashuria jote. Dashuria që ti ke treguar në nesh. Lutem o Zot që ne çdo ditë duhet të kemi duke medituar mbi dashurinë tënde të madhe ndaj nesh, me dashurinë e kryqit. Dhe ajo dashuri prej nesh të rrjedh ndaj njëri-tjetrit dhe ndaj botës. Dhe unë lutem o Zot që ne do të dëshmojmë që jemi bijtë tu. Lutem o Zot që ne do të ecim si të përsosur, si bijtë tu, në botë, që do bëjmë atë që tregon karakterin tënd, që ti je i shenjtë, i drejtë, i mirë, i dashur, gjithmonë. Dhe lutem o Zot që ne do të shëmbullojmë këtë dashuri me çdo, pavarësisht se kush është, Zot. Ashtu siç ti ishe i mirë me ne mëkatarët. Kjo dashuri të tregohet ndaj kujdo, duke bërkuar në vend të mallkimit, duke e kthyer të keqen me të mirë, dhe duke bërë më të mirën për ta. Më ndihmo Zot që të jemi trupi i Krishtit, jetojmë si Krishti, dhe të sillim në ndjenjat e tij në kishë dhe përmes kishës. Në emrin e Tij lutemi.